po edhe tërmeti që ishte në 2019-ën, gjeti një sektor relativisht të konsoliduar, do të thosha, madje më saktë në zhvillim, dhe po merrte një ritëm të mirë rritje, sepse për të arritur në këtë stat, pothuajse janë dashur gati 20 vjet më pakta, të një rritje konstante, pothuajse me 10-15% çdo vit. Të numrave të paktën, po dhe bizneset. Pastaj goditja e parë që u dha në nëntor të 2019-s me tërmetin, që një goditje që unë ndjej sepse qelloj që ishte në një zonë bregdetare në Durrës, dhe shumë hotele aty provuan që kishin themelet edhe aq të qëndrueshme në një farë mënyre, jo vetëm në mënyrë direkte, po dhe figurativisht, do thosha, sepse nuk është ndërtuar mirë, t'jemi sinqert. Për fat të keq, mbas asaj erdhi Covidi në pranverë dhe ne nuk qemi në gjendje, megjithse edhe në ato fillimet që patëm, nuk është se patëm në një reagim shumë të mirë, le të themi, pra të kërkuam, ne kërkuam qertifikimin e sismik të gjithë hotelerisë në atë kohë, por nuk është se patëm në një përgjigje pozitive nga anë shtetit, por na kapi Covidi dhe pothuajse pëmbushet një vit nga ajo kohë, duke marrë dhe dëmin e madh që më shkaktoi tërmeti, pothuajse jemi një vit e gjysmë që pothuajse aktiviteti është zero. Jemi në situatë ku pothuajse sfidë për biznesin tonë më fare. Po duke kaluar javët dhe muajt, po shikonim që ishim totalisht pa punë dhe ne u mbyllëm edhe brenda vendit, jo më lidhja me jashtë ndërprer, dhe po detyroheshim që të shkurtonim gjithçka, të shkurtonim çdo lloj kosto dhe të reduktonim në minimum kosto, sepse nuk mund të ishim me kapacitetin e plot. U detyruam ligjërisht të mbylleshim dhe shkurtuam stafin pak në pak. Mbajtëm, po fillonim, po lëshonim stafin më të ri, më pak përvojë, dhe po mbanim në të fundit njerëzit që kishim investuar më shumë, menaxherët e nivelit më të lartë, më të mirë, më të vjetër, me eksperiencë. Dhe po reduktonim çdo lloj kosto, sepse ndërkohë po rrinim, po mbanim kontakte me shtetin për të parë çfarë mund bënim. Që për fat keq nuk është se gjetëm në një përgjigje. Shtetit vetëm gjë që bëri ishte dhatë rrogën e luftës, nëse mund të quhet ndihmë kjo gjë, pra një 40.000 lekë të reja në gjithë të periudhë. Sepse nuk është se po konsiderojmë pjesën e një stimuli që u dhamë duke dhe për bizneset e vogla, që s'kuptohet e që qa u dha, po flasë për këtë stimulin e punojnëzve të larguar. Shteti bërë një gjë shumë të keqe që nuk ndihmoi, politika që ndodhi, që nuk ndihmoi bizneset të qëndronin aktiv ose të mbaheshin me biznes ose të mbaheshin, kishin likuiditet që këta të mbanin punojnësit, dhe një ndihmë tjetër që mund ta quaj që kishte një impakt, jemi korrekt, ishte edhe spostimi i pagesës së tatim fitimit që u shtyn nga prilli 2020-s në prillin e 2021, pra ushtu me një vit, thjesht u shpostuar, nuk u falë asgjë. Ushtu edhe taksa lokale, por ajo pagua pak më mbrapa. Vazhdon të ishim në atë kaosin se çfarë do ndodhte. Në atë periudhë ne u hapëm pas mbylljes totale që u bë, domethënë që zgjidhim nga shtëpia. Pra mund të lëvizej, por me orare të kufizuara. U ndoqi politike çuditshme që çdo kush mund të vinte, pra nuk u vua asnjë kufizim për asnjë lloj shteti. Që për mendimin tim ishte një politikë e gabuar, sepse ishte një mos menaxhim, as mos bësh asgjë, le të vij çdo kush, pra nuk kishte nevojë të sforcohesh fare, çdo kush mund të hyjë. Kjo u shit sikur ne vëm der bizneseve, sepse e lam të vinte çdo kush, po praktikisht nuk erdhi askush. Pra nuk është se kjo pati ndonjë efekt. Edhe masat e anti-Covidit që u shpërndan shpejt u shpërndan sikur me që kërkonte Europa, hajde të shpërndajmë edhe ne, por nuk është se u implementuan. Shumë pak hotele që ishin më të sinqertë tentuan të implementojnë fillim dhe më mbrapa, nuk është se ishte merak shumë të për të respektojë atë. Ne na qëndroi tregu i brendshëm, na qëndroi në vend, sepse s'kishte ku ikte, ai treg që shkonte zakonisht në Turqi, në Egjipt, nuk e di, në vende të tjera.
për plazh, plazh gjithmonë, ai tregu që lëviz për kohën e verës. Dhe ne kemi një treg të gatshëm që s'dim as ta përdorim, dhe s'dim as ta konsiderojmë. Pra tregu i shqiptarëve që na rrethojnë rreth Rrugëvive të Shqipërisë, pra ke tregun e Kosovës, siç tregu 2 milionësh. Ke tregun e Maqedonisë së Veriut që kufit shoqërohen me vend banimet shqiptarë dhe tregun e Malisë, Arsajane, ne bëjmë sondazh si shoqat ato, bëjmë sondazh dhe 60% e tyre thanë që ne kemi xhiro nga 0 deri në 10% e 2019-s. Xhiro flas, jo fitim. Kjo është pothuajse mos kesh punë fare. Dhe kjo tregoj që ne nuk mbahemi dot vetëm me tregun shqiptarës. Ai 6 milionë që shitet si hyrë Italisë, si nuk janë turistë, dominohet, sikur të gjysma ti jetë e vërtetë, sepse ka shumë veta që hyrë dhe nuk bëjnë turizëm në 6 milionë, që edhe ne hyrë me dalin disa. Por le themi se gjysma ti dominohet kryesisht nga tregu i huaj. Në situata të tilla kur ne vetë dhe bota vetë nuk e di nëse mund të edhe të përsëriten të tillë lloj të epidemive të fatkeqësive natyrore, kur ndoshta edhe qarkullimi ndërpritet, ne duhet të mendojmë një plan B që mos të shkelim dy herë në një vend gabuar, në fushë të minuar të thosha, që të shikojmë nga fqinjet aty ku nuk ka nevojë të vihet me avion. Pra kur lidhemi me rrugët toksore dhe ndoshta nesër vendet qeveritë këtyre vendeve të investojnë edhe në lidhje me e kurulla. Pra ne duhet mendojmë dhe duhet ulemi në këto vende që të shikojmë që në rast të një mbyllje të dytë nesër, a kemi mundësi të hapim kanale udhëtimi të shpejta që ata të mbrinë sa më shpejt, të investohet në infrastrukturë, pra të mbrinë sa më shpejt në këto vende ku preket plagën e anëzdeu, që edhe ata të bëjnë pushime relativisht ekonomike, sepse flasim për një treg me të ardhmë më të ulta sesa Evropa perëndimore. Po dhe ne të qarkullojmë, pra këtë kemi produkt që ne mund të shesim sot për sot, këtu jemi të konkurushëm në rajon, ndoshta edhe në Europë. S'kemi një produkt më të mirë se kaq, thonë që mund të shesim, nuk shesim asgjë tjetër më se kaq. Kjo është ajo që ne duhet të bëjmë. Dhe çfarë zhbërdhim sot ka qenë relativisht spontane, pra çdo kush ka ardhur, ka eksperimentuar, ka gëzuar dikush një familje serbe ka ardhur me një makinë një herë, ka parë që janë njerëz normal dhe se kanë lodhur mendje shumë se nga çfarë targë ka makina. Dhe kam parë kanë thirrur ka thënë tjetrit hajde sepse këtu më lirë çeka dhe që kanë shumë të këndshëm dhe madje janë të shumë miqësor, hajde them. Kjo gjë ka qenë me word of mouth, pra me kalimin nuk kemi bërë një politikë të qëllimshme për këtë gjë, të investojmë por edhe në mënyrë konstante. Leksioni më i madh që ne na dha kjo shuplakë e madhe, do thosha, kjo goditje e madhe ose të dyja bashkë bashkë me tërmetin do i fusja unë, është që ne na gjeti shumë të çorganizuar. Trendi që nuk është Ballkanës as shqiptar, por trendi që vjen në gjithë botën është që vetë turizmi do ndryshojë. Nuk flitet më për turizmin masiv ku paketoheshin njerëzit pafund për të kapur një çmim të ulët. Paktën për shumë vite, paktën 5 vjeçar flitet që ose ndoshta edhe 10, njerëzit do të ndjeshëm që të kenë hapësira më të mëdha, ku bëjnë pushime, ndoshta pushimet turizmi nuk do jetë më një mall konsumi, ndoshta do arrit jetë një çik mall luksi pas në parë, ajo çdo kush, jo për çdo kënd do jetë i mundur të bëhet turizëm, sepse duke mos pas volum çmimet edhe mund të rritin timi realisht, është ekonomia është e shkallës. Kështu që edhe profili jonë do të ndryshojë, pra ne do të fillojmë të shikojmë dhe çfarë turizmi të zhvillojmë në pjesën e brendshme të territorit, që të ngjeshim njerëzit me zonën mes dhe në breakdet. Sepse edhe ajo ka sjell dëmet e veta, pra ne do të shikojmë çfarë është autentike në Shqipëri. Kjo është ajo që do thoshe që duhet edhe kjo pra duhet parë në rangrenal, pra çfarë është shqiptare, çfarë është ballkanase, kjo mund të jetë atraktive për njerëzit, sepse plazhi është këtu, plazhi është në çdo pjesë të mesdhe, nuk konkuron dot për veçminë.